Të dashur shqiptar, shumë studiues e kanë cilësuar gjuhën greke gjuhë enciklopedike. Dhe deri në këtë moment, nuk e kanë besuar kur që do me thënë gjuhë enciklopedike. Do me thënë, shkrimtarët grek, gjatë periudës së tyre mira vjeçare, kanë marrë të gjitha toponimet ilire dhe i kanë bërë ato greke. Kjo për arsye se shumë toponime dhe shumë fjalë kanë origjinë të përbashkët indo-europiane. Dhe një nga këto fjalë është origjina e drinit, drilos. Tani unë kam zbuluar që në gjuhën ilire dhe në gjuhën helene ekziston nga fjala shqipe k, që do të thot me, fjala gramatikore koine, që do të thot bashkësi. Dhe me qënë se fjala koine ishte në gjinin, femërore, dhe përdore gjithmonë në numri shumës, në rasën gjinore, atëhere, për këtë arsye dhe emri pasardhës, gjithmonë edhe po të ishte në njëz, du të shfaqej në shumës në gjinore. Dhe fjala drilos, që në gjuhën helene do të thot krimb, do të thot edhe organ mashkullor i fryr, ai emër në gjuhën ilire është koinon drilon. Kjo fjalë është në gjuhët kelte gjithashtu. Dhe një nga qytetet më të mëdha kelte, si pas shkrimtarit helen Theopompus, ishte pikërisht qyteti i Drilonasve. Ishin Alban, Kelt, dhe këte thonë shkrimtar grek. Kjo është e patëgjuar. Pra, po t'ishte kjo fjalë greke në fakt, duhet të kishte dhënë Drilon. E kuptoni apo jo? Në gjuhën greke, dëja një histori gjithmonë aspirohet. Pra me qenë se është drilon me dë, atëherë lumi drin vjen nga gjuha albane, varianti alban, dhe nga e diun këtë, nga fjala drekanon, që ka të njëjtën origjinë si fjala drepanon, që do thot draper. Në gjuhën ilire, fjala drekanon ka rezultuar në fjalën shqipe drek, të pa aspiruar. Është fjalë shqipe kelte, ilire. Në gjuhën helene, është drepanon, një lloj si fjala drilon me dhe. Pra, të dashur shqiptar, driloni ynë nuk është grek, more, qenka ilir dhe shkuar iliris, more. E pa besueshme. Nuk mund t'ju besoj syve, e hedh këtë fjalë në inteligjencën kompjuterike dhe me tregon që ethnikon drilon është ethnikon kelt i përmendur në librin e shkrimtarit Theopompus, vëllimi 23. Të gjitha këto libra janë djegur, përse? Bibliotekën e Aleksandrisë dhe të gjitha bibliotekat ilire janë djegur nga fanatik grek. E përsëris, e gjithë trashëgimia ilire është djegur, dhe na kanë mbetur vetëm disa fragmente aty këtu të regjistruara, të cilat thonë që ky është ethnikon kelt. E kuptoni apo jo? Është ethnikon ilir kelt, jo grek, sepse po t'ishte grek do t'ishte me dhe. Me qënë se është vetëm me dhe, atëherë është ethnikon ilir kelt. Dhe këtë nuk e themi ne. Këtë e thonë autorët helen të shekullit të 4 para erës sonë. Të dashur shqiptar, Theopompus e ka shkruar librin e tij për keltët dhe qytetin Drilon në shekullin e 4 para erës sonë. Ndryshimi në gjuhën helene nga d në dh të aspiruar, të dashur shqiptar, ka ndodhur aty nga fundi shekullit të 4 dhe fillimit të shekullit të 5 të erës sonë. Gjuha koine, greke, një gjuhë prishur, gjysëm gote, gjysëm slave, nga ardhacak, që shkatëruan qytetërimin e lashtë Iliro-Helen. E përsëris, dëja është bërë në Mesjetë. Drilon ka qenë në gjuhën shqipe, drilon është dhe sot. Fjala drin është fjalë kelte. Ka kuptimin gjarpër, ka kuptimin krimb,
të dashur shqiptar, dhe këtë e thot Theopompus. Ju faleminderit shumë, të dashur shqiptar, të dashur Ilir, të dashur Pelazg, që keni të njëjtën origjinë si të gjitha fiset helene dhe kelte, origjinë indo-europiane, dhe dheja në gjuhën kelte nuk aspirohet. Pra, Drilon, ta gëzojmë, Koinon Drilon, që kam gjetur krejt rastësisht. Pu, çfarë bukuria, më dridhet mishi, po më dalin lot nga syt, nuk mund ta besoj, Koinon Drilon qenka Koinon kelt more. Miru pafshim në filmat të tjerë, shkëncorë!